arrestuar. Lagja numër 2 e Gjilanit për hir të parë po bëhet me shkollë. Për të përuruar objektin, erdhën mysafir nga të gjitha nivellet e pushtetit, por ai që është kryesori për arsim, u prit edhe me tupan. Drejtori i shkollës së ri tha se tani fëmijët kanë kushte më të mira. Tani shkolla jonë është e përgatitur për me zhvillu mësimin. Nga nesër, në këtë shkollë, mësimi fillon punën me dy ndryrime, me kohë zgjatje të orës mësimore 45 minuta. Objekti ka një hapësirë prej 5.210 metra katror me klasë moderne, laborator, terene sportive e hapësira gjelbëruese. Por, kreu i komunës pëdon edhe shumë shkollat të tjera si kjo, bile dhe të tila të nivelit më të lartë arsimor. Edhe një shkollë pirullore në qytet dhe një shkollë e arteve janë domës dëshmëri këtu. Universiteti nuk e zonëgoj ministri, por nuk i kursen premtimet për shkollat të tjera. Do i dhurojmë 10 shkolla këtë vitë. 5 në shtator dhe 5 të tjera gjerë fund vitit. E nxënësit që në shkollu përcollen edhe nga prindrit u gëzuan shumë për objektin e ri, sepse tani e kanë më afër. E kur vjen puna te prerja e shiritit, gërshërët i marrin në duar.